para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Ish-bashorti Rudina Dembacat ka qenë vazhdimisht në qendër të vëmendjes. Ajo përfol pak më parë për mungesën e tij në ndasmen e Rudinës dhe Mark Frokut. Duke qenë se Aleksi dhe Rudina kishin ruajtur marrëdhënie të mirë që prindarjes dhe i komentonin shpesh njëri tjetrit, njerëzit prisnin që Aleksi të ishte prezant në ndasmen e saj, por diçka e tillë nuk ndodhi. Pak para dasmës së bujshme, ai zbuloi dhe partneren e tij të re, por u kujdes për detaje dhe nuk i tregoi fytyrën. Pas ardhjes së partnerës së re në jetën e Aleksit, duke se raportet e mira që dikur ka pasur me Rudina Dembacat nuk janë më të njëjtat. Ata nuk e ndjekin më njëri tjetrin në rrjetet sociale, por gjithsesi i mbajnë lidhjet për shkak të vajzës së tyre e cila jeton me Rudinën. Së fundmi Aleksi ka prezantuar vajzën e tij dhe me partneren e re, dhe duke se ato shkojnë shumë mirë bashkë, ai ka publikuar një foto ku Viktoria shihet mjaft e qeshur, teksa përqafohet me vajzën në fjalë, së cilës Aleksi sërish nuk ja ka treguar fytyrën.